Mirë se vini në konferencën e të premtes me gazetarët, me kryetarin e Partisë Demokratike, profesor Dr. Sali Berisha, mbas një agjendë intensive dje me takime. Fjala për zotin Berisha. Turi i 2 ditëve të fundit që përshkoi jugun dhe që nisi në Fier, vazhdoi në Gjormë, të nesërmen në Imar, Borsh, Sarand, Gjirokastër, ishte në memorien time i pa precedent në 2 dekadat e fundit. Ishte, mund ta quajmë, turi i entuziazmit, optimizmit dhe vendimit të jugut të Shqipërisë për të nda me të keqen e madhe që tani po e quajnë universalisht Edi Rama. Kthehem mirënjohës pafundësisht ndaj atyre mira qytetarëve me të cilët komunikova në sheshet, lokalet, rrugët e këtyre qyteteve, kthehem me një optimizëm të madh me atë situatë të elektrizuar që unë gjeta të pashoqe në takimet masive dhe në bisedat që pata gjatë këtij turi me tri burra, gra, njerëz të profesioneve të ndryshme, njerëz të origjinave të ndryshme etnike, pensionist, profesionist. Pra, mund të them se programi i Partisë Demokratike është sot programi më i pëlqyer që kjo forcë politike ka paraqitur ndonjëherë para shqiptarëve. Konstatova me dhimbje të madhe se jugu lëngonte për mungesën e qindra mijëra të rive që ishin larguar nga ato zona. Ju duhet dini një gjë, që nëse largohemi pak kilometra nga Bregdeti, në zonat e jugut fillon një shkretëtir në raport me banorët, një paksim jashtë imagjinate, shkolla të mbyllura, klasa kolektive me pak nxënës, qendra shtetësore me dyert të mbyllura me ferra, mungesë të madhe mjekësh, mungesë shërbimesh, i Albania, kurthi më i keq i kohërave të Edi Ramës. E kam quajtur telefoni i prishur, jo në jug zbulova gjë tjetër, ai ishte kurthi i gjobave.
Qa ndodhte më shpjeguar mua? Aplikonte borshjoti, apo himarjoti, apo banori nga jugu, në i Albania për të marrë dokumentat e shtëpisë, e tokës. 2 muaj heshtje mortore. Pas 2 muajsh, pas i bëj një loj e të mërshme psikologjike me pronarin e tokës, i vinte sekseri. Dhe i thoshte, ke aplikuar aty, ti thoshte, po. Atëherë thoshte, për një dynim tokë të vetën, do të japish 5.000 euro. Për dynimin tjetër, 5.000 më shumë, dhe një lloj si lubi balluku rrugë që i ndan me lote, i Albania, i ja ndante me dynim dokumentat e tokës, e pronësisë tokës, pronarëve të tokave në jug. Atje mungesa të gjitha zyrave, shkatrimi i qyteteve, heqja administratave, por premtimet e mia ishin të qarta se kjo merr fund 100 ditë të para. Në çdo rreth do kthehen të gjitha zyrat siç kanë qenë në vitin 2013. Të gjitha pa përjashtim. Të gjitha shërbimet. 100 kilometra bënaj nga Imara për shkon Vlorë. Jo, bashkia do i ketë aty. Shërbimet. Ky ishte një tur nga i cili njeriu kthehet mirënjohës, po kthehet dhe i trishtuar kur shef gjendjen e atyre zonave mahnitse, bukurive maqepse, trashëgimive kulturore unike, me braktisjen masive të tyre, me vjedhjen e madhe, 80% e trive që mbaronin gjimnazet largoheshin. 80%. Shqipërisë po i iken rinia. Dhe kjo fushat, dhe ky 11 maj është vendimtar për fatin e saj. I përshëndes shumë përzemërsisht, me mirënjohje të gjithë ata qytetarë që më pritën me aq entuziazëm, të gjithë ata miq që unë takova gjatë këtij udhëtimi 2 ditor, dhe i garantoj se çdo premtim që kam bërë para tyre do të shndrohet në realitet në mënyrë të padiskutueshme. Faleminderit. Kalojmë te pyetjet. Berisha Ndonkello nga ABC News. Pak orë më parë policia ka njoftuar se drejtuesi politik i qarkut Dibrës, Xhelal Mziu dhe nipi i tij kanë dhunuar një punonjës shteti. 6 ditë më parë, Xhelal Mziu deklaroi në mitingun tuaj në Dibër se do ta grushtoj dhe do ta mbys qeverinë. Ndërkohë në vitin 2021, po Xhelal Mziu ka deklaruar se çdo i dyshimt 3 ditë para zgjedhjeve do të përfundonte si Pierin Xhuvani, i cili u vra në Elbasan. Por u tërhoq një ditë më pas. A ishte kjo një dhunë e paralajmëruar? Provokacion i ult i Blendi Klosit me militantët fanatik socialist ndaj kryetarit, ndaj udhëheqësit politik të qarkut Dibrës. Është e tëra kurth dhe provokacion, mbasi e shohin se nuk po ngjisin kërkun. Shohin situatën dramatike dhe zgjodhen të provokojnë zotin Mziu. Kjo është e vërteta. Që mësojnë mirë, domethënë, ai ishte një kurth prej provokatorësh të ult, për cilën ta di krye Bixhozxhiu, një nga krye Bixhozxhiu, sekretari Bixhozxhiu, shumica e tyre, e di që Blendi Klosi, e di çka lën Blendi Klosi në Bixhoz apo jo? Pyet, shko pyet pak për të thonë. Mos lasun më mirë.
Edhe një pyetje tjetër, ditën e nesërme me vendim të Këshillit Ministrave është zi kombëtare për shkak të varrimit të Papa Franceskut. Ju do të shkoni në Vatikan apo do të vijoni me fushatën elektorale? Jo, unë vijoj fushatën duke respektuar plotësisht rregullat e zisë. Do më thënë, përcaktohen, nuk do ketë muzikë dhe natyrisht do ndërohet kujtimi shëjtërisë ti Papës Francesku në çdo takim me 1 minutë heshtje. Zoti Berisha, ju keni patur një tur takime ditën e djeshme në jug të vendit, nga Himara, nga Borshi, por edhe nga Saranda denoncuat çështjen e pronave të zotit Rama në Gjipe. Përveç faktit të i Albania që ju denoncuat sot, mblodhët prova tjera, morët dëshmi tjera nga qytetarët se si është e vërteta e asaj çështje të pronave të zotit Rama në Gjipe? Dëgjova ti. Ata e dinin shumë mirë që s'ka pas familja Koleka, këta kanë patur gjithsej 3 derë e 5 dhi. S'ka pas asnjë pronë, kanë me dokumenta. Ka shkruajtur Spiro Koleka, që ne s'kemi patur asnjë tokë. Ku kishte tokë? Ku u gjet tokën ta? Asnjë. Gjithçka është tokë e manastirit dhe tokë publike. E marrë me dokumenta të falsifikuara. Do shifet gjërat. Dosja ka 3 vjetë që mbahet në sirtar nga Sadushi. Se nxjerr dot. Po dosja do dalë. Se nuk vjedhet natyrë, ata e dinin të gjithë që është vjedhje. Nga Borshi, gjerë në gjormë, kishë shumë qartë që është vjedhje. Kam edhe një pyetje tjetër. Në fillim të fushatës, zoti Rama komunikonte me anë të videove dhe i kthente përgjigje zotit Basha. Ndërsa së fundmi është marrë me një nga demokratët e qarkut Korçës, i cili foli në fushatën tuaj elektorale në Korçë. Mos ju me takimet që po zhvilloni, mos nuk duhet që ju të jepni më informacion ose më debat në fushat zotit Rama për të bërë replika të tilla dhe të fokusoni tek platforma qeverisë, duke parë se fokusi i është gjithmonë tek këto çështje dhe jo tek premtimet që bëni ju. Unë janë 2 gjërat pa krahasueshme. Basha u vu në funksion të tij një lloj si brava me Çilsin, kurse ai Ilir Vrenozi ishte epik. Ai zhvilloi një betejë si Davidi me Goliat. E klaposi Ramën. E dërmoi. Mos e pyet. Nuk ka marrë kush përgjigje publike më të trisht, po të them të vërtetën dhe më poshtruese, se shkon me atë mentalitetin anadollak që ta blej atë. Ku kon blej këte, do ta blej edhe këte unë. A e dha një përgjigje që s'ka Edi Rama, po kujt ja japish? Se du të kesh turp që të turprohesh, ky s'ka turp. Megjithatë, Vrenozi është faktikisht stari i kësaj fushate, të themi të vërtetën, sepse Vrenozi përfaqëson qytetarin. Qytetarin me hallet e tij, po që nuk shitet. Nuk shitet. Imagjino ti se çfarë oferte do i bënte Rama atij, sikur ti shkonte në atë podcastin e tij. Kështu që Vrenozi është stari i kësaj fushate dhe e përgëzova në Korçë, e përgëzoi prap, po Ramën e poshtroi. Pa aq sa ndjer Rama poshtrimin. Zoti Berisha, Mariklem Kume nga MCN. Kundërshtarët tuaj politik në rrjetet sociale kryesisht duket se ju monitorojnë vazhdimisht në çdo takim që bëni dhe her pas here shkëpusin momentet të sikletshme nga deklaratat, nga fjalimet tuaja ose në lapsus. A ju kompleksion kjo fushat kundër jush që merren edhe me moshën, edhe me fushatën? Pyetja e parë. Por kundrazi.
sa më shumë që merren me moshën nxjerrin pak kontrastin, se sa pak ka ndikur vitet tek Sali Berisha. Po, ka manipulator, për shembull. Njeri paraqiste një ditë unë mirja mikrofonin për të treguar ju me tabel, ata kishin vu Joe Biden një ses në drejtim tjetër. Po këto janë Edi Rama ushqehet me to, ose me forta, se ku tha, në Korçë, përmenda Gjergji Leken, është një kolos i hard rockut, dhe ai një dikur duke treguar ignorancën, dëgjoni gafen e tij. Po këto janë pastaj probleme që nuk janë të mia, janë të atyre që i ngren. Pyetja tjetër është, a keni nisur, po them, betejën me numrin e pjesëmarrësve në mitingjet e juaja, pasi shohim për çështjen e pjesëmarrësve, në Elbasan pash dje në fakt që Zoti Rama kishte mbushur të njëjtin pallat ku zhvilluat edhe ju mitingun, por vetëm me gra, ndërkohë që kur ishit ju në Elbasan ishin pothuajse të gjithë. Tani, pjesëmarrja në mitingje spari. Takimet e mia, hajde kontrolloni, janë takime të elektrizuara. Çfarë është elektrizimi? Njerëz të lirë. Aty mblidhen njerëz të lirë. Së dyti, takimet e Edi Ramës janë takime me detyrim. Janë takime me detyrim. Dallojnë si nata me ditën. Është fakturë me dokumenta që ai merr me regjistër vend qendra pune, me detyrim. Por të mbush me regjistër me qendra pune, do thot shteti elektoral, do thot shkatrimi i kodit elektoral, dhunimi i kodit elektoral, për të marrë studentet, vajzat e shkollave, me detyrim, mbyll shkollat, mbyll universitetet, këto pastaj janë të gjitha kontraproduktive. Por një gjë do të them. Edi Rama ka zgjedhur një fushat specifike me gra dhe vajza, me besimin e madh se duke ju adresuar vetëm atyre me element të projt freudian, do mundet një mënyrë ose një tjetër ti mashtroj për votën. Dhe këtu tregon sektësinë e tij. Spari nuk ka grua, nuk ka nënë dhe motër që i vjen mirë t'ja shash burrin, vllaun, bashortin, babaj. Kjo është cili do qoftë ai. Ata janë krenaria njëri tjetrit, si burri dhe gruaja, fëmijët, dhe Edi Rama ka zgjedhë këtë duke harruar se kohrat kur gruaja ka qenë nën fëmijë dhe objekt seksi, kanë marrë fund dhjetra vite më parë. Sot gratë janë shtyllë shtëpisë, janë aksionere në çdo arritje të familjes dhe asgjë s'mund t'i josh dhe mashtroj ato për të krijuar diferencën sa do të vogël të epris apo nën epris raport me burrat e tyre. Në rast se si u adresohet, unë them se është një gjë që ai përpiqet në një mënyrë ose një tjetër të kapërcej traumat, plagët, lëndimet që i ka krijuar ai nënës, vajzës,
gruas shqiptare, duke i detyruar bashkëshortin të largohet në emigracion për kafshat në fëmijëve, duke i detyruar fëmijët të largohen sepse nuk mjafton sofra për t'i ushqyer, duke detyruar nënën të përpiqet me 2 ose 3 punë ku gjej për të ushqyer fëmijët e vet, duke rënuar shkollën e fëmijëve të saj. Pra, në qoftë se ka sot shqiptar që do i hakmerren më shumë Edi Rams, janë gratë dhe vajzat shqiptare për atë që ai ju ka shkaktuar atyre me politikat e tij. Përpiqet ai tani me disa element, thashtë njërë të nxjerrë nga proj freudian, se do të mund të nxjerrë absolutisht jo. Kam bindje të fort në fibrën morale të nënave dhe motrave shqiptare që ato do jenë të parat që do të japin restet dhe shiftin miting si ulin kokën në takimet e. Pse është një sfacciato. Paraqitet aty si njëri pas skrupull, që ka me borç të thot gjëra që si thot kush, si thot njëri ato. Dhe mendon se në atë mënyrë, me Big Brotherizimin, duke banalizuar fushatën, ato çfarë i merraj nëna dhe gratë, harron që kanë flintin e kanë më të lartë se tjerët. Zoti Berisha, kam edhe një pyetje të fundit. Duke parë takimet tuaja të fundit, ju në çdo takim i bëni thirrje administratës që për shkak të presioneve të marrin pjesë takime elektorale, por ta ndëshkojnë me vot në 11 maj majorancën socialiste. Çfarë informacionesh apo të dhënash keni ju? Prisni që votacioni të vinë nga administrata në Shqipëri? Faleminderit. Unë e bëj me shumë sinqeritet atë dhe ju them ju që ka me qindra e mira punojës që refuzojnë të bëhen pjesë e shtetit elektoral dhe qëndrojnë si punojës të shtetit. Edhe unë i përgëzoj ata. Ata janë në presion të madh nga drejtorët patronazhist, ata vëzhgohen, janë në survejim, dhe unë e denoj këtë klim terrori që mbillet sot në administratë, të dhanat i kam shumë të sakta, i kam nga institucione, nga jo një, po një numër i madh institucionesh, dhe s'ka diskutim që ata që zbatojnë ligjin, janë pasuri kombëtare. Pse kryeministri sipas jush e ka ndryshuar në 3 muaj gati 3 herë projeksionin e rezultatit zgjedhjeve? Në fillim tha se PD-ja do të marrin rezultat si të 97-s, më pas kalkuloi rreth 84 mandate, ndërsa tani së fundmi thot se arrin 71 mandate. Sepse po shkon drejt gropsi i ka bërë vetes. E ka pa që është i pa shpresë. Po afrohet dita e grops. Dhe prandaj kërkon të zbres në kuota, ma realiste. Faleminderit. Faleminderit për... Dhe